Në qovë se do shkonim nesër në votime, do ishe shumë e qartë se kush është fituesi. Por, nga ana tjetër, ne kemi një garë elektorale që nuk është plotësisht, nuk kemi një panoram totalisht të qartë, sepse deri tani është ajo që kemi diskutuar vazhdimisht që PD-ja është ndarë në dy kampe, dhe ne nuk e dim nëse Zoti Ali Bejaj nuk do të vi me një kandidat tjetër për Bashkinë e Tiranës. Dhe në qovë se Zoti Ali Bejaj do vi me një kandidat tjetër, që mund tjetë figur shumë e njohur, ose mund tjetë figur akoma dhe me pa njohur si Zoti Këllitçi, kjo pasaj sigurisht që i ndryshon trendet dhe ndryshon totalisht edhe panoramën që ne kemi sotë. Ne kemi sotë. Ne kemi sotë. Pa tjetër, ndryshon garën. Kështu që ky është një element tjetër që ne nuk duhet ta harojmë, sepse po flasim sot aktualisht, gati 2 muaj përpara zgjedhjeve, për dy kandidatët që kemi real. Por, gjasat janë që do kemi edhe kandidat të tjerë. Po që do shtohen, që do shtohen, dhe që patjetër do ndryshojnë kandidaturën si i pavarur, dhe që patjetër do ndryshojnë këtë element tjetër. Dhe pasi të mbarojmë me prirjen e votës. Dhe në gjithë këtë, dhe në gjithë këtë prirje, ajo që do ndryshojë për zgjedhjet në total. Dhe në gjithë të prirje, ajo që do ndryshoj, me shumë gjasa është vota brënda së djathës. E majta e ka të stabilizuar, e ka ndarë mëndjen, e ka shumë qartë kush është kandidati saj. Edhe se ne po flasim për një fushat të qetë, kështu siç po e shohim të ditë. E djathta është akoma ne po e paraqyjojmë një, version tjetër, që kemi dëgjuar është që mund të jetë edhe Zoti Dashamir Sheu, për shembull, një kandidat tjetër i mundshëm për Bashkinë e Tiranës. Që prap do marri vota nga e djathta, nuk merr vota nga e majta, se gjithmonë ka qenë i djathtë Zoti Sheu, apo jo. Kështu që prandaj them, kemi edhe një element tjetër që nuk duhet ta harrojmë asnjëherë, edhe që është numri i kandidatëve dhe që vota dhe që e ndryshon komplet i opozitarëve edhe këtë panoramën brenda kampit të djathtë. Ajo që duhet shohin mirë të dyja shtabet elektorale të dy kandidatëve për këtë që ne kemi aktualisht tani, është prirja e votës për njerëzit që nuk kanë vendosur. Që kanë deklaruar akoma që nuk e kanë vendosur. Ose që nuk do të votojnë, sepse gjithmonë brenda 2 muajve ka gjithmonë shanse për ndryshuar edhe përqindjet brenda këtij grupi, të njerëzve që nuk do votojnë dhe që befas për një arsye të caktuar, ata vendosin të votojnë për njërin apo për tjetrin kandidat.